tragjedia e Mark Tinsanit, kush mban përgjegjësi për humbjen e jetës së një fëmije? Ngjarja tragjike e humbjes së jetës së 14-vjeçarit Mark Tinsani ka tronditur thellë opinionin publik, duke nxjerrë në pah një krizë të thellë në sistemin arsimor të vendit. Kjo nuk është një situatë që mund të kalohet thjesht si një episod i zakonshëm dhune mes të rinjve, por një kamban alarmi për paftësinë e një zinxhiri të tërë drejtuesish dhe zyrtarësh, të cilët kanë dështuar në detyrën e tyre për të krijuar një mjedis të sigurt, mbështetës dhe edukativ për brezat e rinj. Në këtë rast, drejtoria i shkollës ku ndodhi ngjarja mban përgjegjësi të drejtpërdrejtë për mungesën e masave parandaluese dhe mbikëqyrjes së mjedisit shkollor. Por përgjegjësia nuk ndalet vetëm këtu. Drejtoria i drejtorisë arsimore, i cili ka për detyrë mbikëqyrjen dhe garantimin e standardeve në të gjitha shkollat e zonës, gjithashtu ka dështuar të sigurojë që institucionet arsimore të funksionojnë në mënyrë të duhur. Për më tepër, paftësia dhe neglizhenca institucionale arrin kulmin në nivelin qendror, me ministrin e arsimit, i cili ka lejuar për vite të tëra degradimin e sistemit arsimor. Pa ndërhyrë me politika efektive që të adresojnë problemet themelore si dhuna, mungesa e disiplinës dhe edukimi jo efikas. Heshtja e këtyre zyrtarëve nuk është dhe nuk mund të jetë një përgjigje përballë një tragjedie të tillë. Përkundrazi, kjo heshtje përforcon ndjesinë e një neglizhence të vazhdueshme dhe mosmbajtjes së përgjegjësisë. Ata nuk mund të kufizohen në dhënien e statistikave, deklaratave të përgjithshme apo premtimeve të pambajtura, ndërkohë që realiteti i hidhur dëshmon dështimet e tyre. Dorëheqja e menjëhershme e drejtuesve përgjegjës duhet të jetë vetëm hapi i parë në këtë proces. Këta individ duhet të mbajnë përgjegjësi të plot për mosveprimin e tyre dhe për mjedisin toksik që kanë lejuar të zhvillohet në mbikëqyrjen e tyre. Pa një veprim të tillë, kjo ngjarje rrezikon të mbetet një tragjedi e zakonshme në një shoqëri të pandryshuar dhe të pandërgjegjshme për nevojën e reformave të thella. Pse drejtuesit janë përgjegjës? Ndër vite, kemi parë një model të përsëritur të dështimeve në sistemin arsimor, ku drejtuesit e arsimit kanë treguar një mungesë të theksuar për kushtimi dhe aftësie për të krijuar një mjedis të sigurt dhe mbështetës për nxënësit. Dhuna në shkolla është bërë një fenomen shqetësues, duke dëmtuar jo vetëm mirëqenien e fëmijëve, por edhe cilësinë e arsimit në përgjithësi. Pavarësisht se këto probleme janë denoncuar vazhdimisht nga prindërit, mësuesit dhe shoqëria civile, reagimi institucional ka qenë tepër i vakët, shpeshherë i kufizuar në heshtje. Justifikime të papranueshme ose premtime boshe që nuk kanë sjellë ndryshime të qëndrueshme. Në rastin e Mark Tinsanit, neglizhenca institucionale ka kaluar çdo kufi të tolerueshëm, duke sjellë pasoja fatale. Ky rast nuk është vetëm një tregues i një ngjarje të izoluar, por një simptom e një sistemi të dobët, ku mungesa e një sistemi të fortë mbikëqyrjeje dhe ndërhyrjeje ka krijuar një ambient ku dhuna është toleruar dhe lënë të zgjidhet vetë. Mungesa e programeve efektive të ndërhyrjes për të adresuar konfliktet mes nxënësve, si dhe dështimi në edukimin për vlera humane dhe respekt për tjetrin, kanë krijuar një terren pjellor për ngjarje të tilla tragjike. Drejtuesit e institucioneve arsimore mbajnë një përgjegjësi të dyfishtë, së pari, për të garantuar sigurinë fizike dhe psikologjike të nxënësve duke vendosur struktura dhe rregulla që minimizojnë rreziqet dhe dhunën, dhe së dyti, për të promovuar edukimin e tyre social dhe moral, duke i përgatitur për të qenë qytetarë të denjë dhe të përgjegjshëm. Fatkeqësisht, ky rast tregon qartë një dështim të plotë në të dyja këto fronte. Siguria e nxënësve është lënë pas dore, ndërsa edukimi moral është trajtuar si një prioritet dytësor ose inekzistent. Kjo tragjedi është një reflektim i një sistemi të paaftë për të përmbushur qëllimin e tij bazë, të mbrojë dhe të edukojë. Në vend të mbikëqyrjes efektive dhe programeve parandaluese, është krijuar një kulturë indiferencë dhe mungese llogaridhënieje. Në këtë klim, çdo dështim i vogël institucional ka çuar në grumbullimin e një krize më të madhe, e cila në rastin e Mark Tinsanit ka përfunduar me pasoja të pariparueshme. Drejtuesit e sistemit duhet të mbajnë përgjegjësi për këtë dështim sistematik dhe të ndërmarrin reforma të thella për të garantuar që një tragjedi e tillë të mos përsëritet kurrë. Vrasit janë të rinj, por fajtorët janë më shumë se kaq. Sigurisht, shkaktarët direkt për humbjen e jetës së Mark Tinsanit janë bashkëmoshatarët e tij, të cilët kryen aktin e dhunshëm që çoi në këtë tragjedi. Megjithatë, këta të rinj nuk mund të shihen si të vetmit fajtorë. Ata janë produkt i një sistemi arsimor dhe shoqëror që ka dështuar t'i edukojë, t'u japë vlerat e duhura dhe t'i ndihmojë të zhvillojnë ndjeshmërinë ndaj njëri tjetrit.
Në vend të promovimit të disiplinës, respektit dhe empatisë, këta të rinj janë rritur në një klim ku indiferenca, dhuna dhe mungesa e përgjegjësisë janë bërë norm. Ky realitet është pasqyrimi i dështimit të një sistemi që nuk ka arritur të vendosë bazat për një edukim të fortë moral dhe social. Nga programet arsimore të vakta, të cilat shpesh anashkalojnë rëndësinë e edukimit qytetar, të mungesa e burimeve dhe trajnimeve për mësuesit që duhet të përballen me situata të ndërlikuara mes nxënësve, ky sistem ka treguar paaftësi të dukshme. Për më tepër, mungesa e psikologëve dhe stafit mbështetës në shkolla ka bërë që problemet e sjelljes të përshkallëzohen deri në pikën e moskthimit. Përgjegjësia për këtë dështim nuk qëndron vetëm mbi të rinjtë që kryen aktin, por mbi çdo zyrtar që ka qenë në pozita udhëheqëse dhe që ka pasur mundësinë të ndërhyjë, por ka zgjedhur të mos e bëjë. Drejtuesit e shkollave, drejtorët e arsimit dhe vetë Ministria e Arsimit kanë pasur mundësi të krijojnë politika dhe strategji parandaluese për trajtimin e problemeve të dhunës dhe konfliktit mes të rinjve, por në vend të kësaj. Kanë zgjedhur të heshtin ose të reagojnë vetëm pas shpërthimit të tragjedive. Kur fëmijët rriten në një ambient ku dhuna nuk ndëshkohet ashpër dhe ku mësimet morale mbeten të paralizuara, ata nuk bëhen vetëm viktima të këtij sistemi, por edhe përhapës të sjelljeve të dëmshme. Për këtë arsye, çdo akt dhune duhet të shihet jo vetëm si dështim individual, por si dështim kolektiv i një sistemi që nuk ka arritur të krijojë individ të ndërgjegjshëm, empatik dhe të përgjegjshëm. Ndaj, zyrtarët dhe drejtuesit që kanë lejuar përkeqësimin e këtij mjedisi arsimor dhe shoqëror duhet të mbajnë përgjegjësi për këtë situatë dhe për çdo pasojë tragjike që ajo ka sjell. Dorëheqja nuk është mjaftueshme, por e nevojshme. Dorëheqja e drejtuesve të shkollës, drejtorisë arsimore dhe ministrisë së arsimit duhet të jetë vetëm hapi i parë në një seri masash të domosdoshme për të rivendosur besimin në sistemin arsimor të vendit. Kjo dorëheqje nuk është vetëm një akt simbolik, por një domosdoshmëri morale dhe institucionale për të treguar se kultura e mosndëshkimit nuk do të tolerohet më. Megjithatë, vetëm largimi nga pozicionet e tyre nuk mjafton. Është thelbësore që të nisë një hetim i thellë dhe i pavarur për të përcaktuar shkallën e përgjegjësisë së secilit prej tyre. Hetimi duhet të përfshijë jo vetëm analizën e veprimeve të ndërmarra, por edhe të atyre që janë lënë pas dore, dhe çdo individ që ka qenë i përfshirë në këtë zinxhir neglizhence duhet të ndëshkohet sipas ligjit, pa përjashtime. Në të njëjtën kohë, është jetike të ndërmerren reforma të thella për të trajtuar rrënjët e problemeve në sistemin arsimor. Këto reforma duhet të përfshijnë krijimin e protokolleve të qarta për parandalimin e dhunës në shkolla, forcimin e rolit të psikologëve dhe stafit mbështetës, rritjen e investimeve në trajnimin e mësuesve dhe edukatorëve për të adresuar sjelljet e vështira dhe promovimin e vlerave humane si respekti, empatia dhe toleranca. Gjithashtu, duhet të sigurohet që çdo shkollë të ketë një sistem të fortë raportimi dhe reagimi për çdo rast të dhunës, që asnjë ngjarje të mos kalojë pa u trajtuar. Nëse nuk marrim masa të forta dhe shembullore sot, jo vetëm që drejtësia për Martin Canin dhe familjen e tij nuk do të vihet kurrë në vend, por ne si shoqëri do të jemi bashkëfajtor për brezat e ardhshëm që do të vazhdojnë të vuajnë pasojat e një sistemi të kalbur. Çdo vonesë në reagim apo mosveprim përballë kësaj tragjedie do të jetë një dështim kolektiv i shoqërisë sonë për të mbrojtur më të pafajshmit dhe më të brishtët mes nesh. Prandaj, është koha të tregojmë me vepra, jo me fjalë, se jemi të gatshëm të ndryshojmë rrënjësisht këtë sistem që ka dështuar në detyrën e tij themelore, edukimin dhe mbrojtjen e brezave të rinj. Thirrje për veprim. Humbja e jetës e një fëmije është plagë që nuk mund të mbyllet kurrë, një dhimbje që do të ndihet përjetësisht nga ata që e deshën dhe që do të rëndojnë mbi ndërgjegjen e një shoqërie të tërë. Por kjo tragjedi nuk duhet të mbetet thjesht një statistikë e dhimbshme, një histori e hidhur që do të harrohet me kalimin e kohës. Ajo duhet të shërbejë si një pikë kthese, një alarm i fortë për një sistem që po dështon në misionin e tij më themelor, të mbrojë dhe të edukojë të rinjt tan. Çdo fëmijë që humb jetën në këto kushte është një dështim i të gjithëve ne, prindërve, mësuesve, drejtuesve dhe shoqërisë. Rasti i Martin Canit kërkon jo vetëm drejtësi për të dhe për familjen e tij, por edhe veprime të guximshme dhe të vendosura për të ndaluar një herë e mirë ciklin shkatërues të dhunës dhe paaftësisë që po mbizotëron në shkollat tona. Ne nuk mund të lejojmë që indiferenca, frika apo rehatia e disa zyrtarëve të bëhen arsye për të toleruar padrejtësinë dhe për të lënë brezat e ardhshëm të rriten në një ambient toksik dhe të pasigurt. Turp për ata që heshtin dhe kthejnë kokën tjetër përballë kësaj tragjedie. Turp për ata që zgjedhin të ruajnë karriget e tyre në vend që të mbrojnë jetën dhe të ardhmen e fëmijëve tanë.
heshtja është bashkëfajsi. Mos veprimi është dështim. Dhe nëse sot në këtë moment nuk reagojmë me forcën dhe vendosmërinë e nevojshme, atëherë kemi pranuar të bëhemi pjesë e një sistemi që shkatëron jetët e fëmijëve dhe shpresën e një kombi. Kjo nuk është vetëm një thirrje për drejtësi, është një thirrje për ndërgjegjësim, për veprim, për revolt kundër një mentaliteti që pranon humbjen e një jete si një çështje që mund të harrohet. Është koha për të kërkuar llogari, për të ndërmarrë reforma të vërteta dhe për të treguar se Martin Cani nuk u largua nga kjo botë më kot. Ai është një simbol i një nevoje urgjente për ndryshim. Le të mos e harrojmë kurrë këtë tragjedi dhe le të sigurohemi që asnjë fëmijë tjetër të mos paguajë çmimin e paftësisë sonë. Ky është një moment i së vërtetës, të zgjedhim të jemi zëri i atyre që nuk mund të mbrojnë veten.